Shkojmë tani në hapësirën e intervistës. Unë jam lidhur me gazetarin Vudi Gjymshiti, i cili publikon kronikat e barutit në Londër. Zoti Gjymshiti, përshëndetje, faleminderit për kohën tuaj. Përshëndetje dhe faleminderit që më keni ftuar. Kryeministri Edi Rama ka qenë sot për një vizitë zyrtare në Prishtinë, në prag edhe të përvjetorit të pavarësisë së Kosovës. Ju keni qenë ata që keni shkruar fort sot se kryeministri i Shqipërisë në Kosovë nuk duhet mirëpritur, por duhet pritur me protesta. Përse mbani këtë pozicion? Kryeministri Rama është një ndër kryeministrat e parë të Republikës së Shqipërisë, i cili ka filluar një operacion të plot duke përdorur gjithë aparatin shtetëror të Republikës së Shqipërisë për ta çmontuar Republikën e Kosovës. Në radhë parë, ai kërcënoi sigurinë kombëtare të Republikës Kosovës duke emëruar si këshilltare për siguri të shkarkuarën e Agjencisë Kosovare të Inteligjencës, e cila ishte zëvendës drejtoreshe atëhershme, duke qenë se ajo ka qenë e dyshuar se ka tregtuar sekrete shtetërore të Republikës së Kosovës me shtetin armik serbin. Mas përpjekjeve të Kosovës për të kërkuar ekstradimin e saj dhe për të manovruar kthimin e saj në Kosovë në mënyrë që të hetojë lidhur me dyshimet e bazuara se ajo kishte tregtuar sekretet shtetërore të Kosovës me Serbin, Edi Rama e ka emëruar zonjën Vlora Juseni drejtoreshe të Shërbimit Informativ të Shqipërisë. Me që rast, pas emërimit të saj si drejtoreshe e Shërbimit Informativ shqiptar, vizita e saj e parë zyrtare ishte në Beograd, nuk ishte në Prishtinë, as në Londër e as në Washington. Ekspertët e sigurisë, si në Londër ashtu edhe në Washington, e komentojnë një veprim të tillë si akt tregues se ndaj kujt besnik është Shqipëria zyrtare. Pra vizita e parë e një drejtori të sapo emëruar të Shërbimit Informativ Kombëtar në një shtet është treguese ti je besnik ndaj atij shteti. Dhe besnikërinë politike dhe të sigurisë kombëtare që ka treguar zoti Rama me ta dërguar zonjën Vlora Juseni në Beograd, është qartë se ajo besnikëri është në Beograd dhe jo në Prishtinë, as në Londër, as në Washington. Tutje zoti Rama ka qenë një prej mbështetësve të flakt të idesë së Ballkanit të hapur, pa e kushtëzuar Serbinë që ta njihte Kosovën. Madje duke e lënë Kosovën anash dhe duke quajtur njerëz të paditur edhe arrogant, edhe pse arsyet se Republika e Kosovës refuzonte që t'i bashkojë projektit të Ballkanit të hapur ishin krejtësisht legjitime dhe të drejta, diçka që Tirana zyrtare do duhet t'i mbështeste në vend se t'i menjanonte. Më tutje, Tirana zyrtare është ndër mbështetësit kryesor dhe avokatët kryesor të asaj që ata e quajtën në tregtin e tuxharllëkut politik që Edi Rama e ka mbështetur shkëmbimi i territoreve me Serbinë. Në fakt, ajo emërtimi i shkëmbimit të territoreve ishte plan operativ i mbështetur nga Shqipëria zyrtare për t'ia dhënë thesarin e Republikës Kosovës në duart të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Me të dështuar ta bënë një veprimtari të tillë, Vučić pastaj ishte inkurajuar aq shumë nga Shqipëria zyrtare saqë ndërmori një veprim agresiv paraushtarak për të aneksuar veriun e Kosovës me 24 shtator të vitit 2023, ku forcat paraushtarake serbe vranë një polic afrim bunjakun në territorin tonë. Me që rast, përgjigjja e Tiranës në vend se t'i dërgonte forcat ushtarake policore shqiptare në mbështetje të forcave të Kosovës për ta mbrojtur territorin tonë, ai doli dhe propozoi një paqe, një proces ndërkombëtar të paqes ku Kosova sipas Edi Ramës do duhet ta njihte një realitet të ri, e ai realitet që Rama e priste ishte marrëveshja e tij me Vučićin që Vučići ta aneksonte veriun e Kosovës pikërisht në stilin e njëjtë të aneksimit të Krimes së Ukrainës siç Rusia e kishte aneksuar në vitin 2014. Rama pastaj e përshkallzoi aparatin shtetëror agresiv të Shqipërisë kundër Kosovës në favor të Serbisë, duke vënë edhe aparatin e tij mediatik që është lojal ndaj politikave të Ramës për ta sulmuar agresivisht qëndrimet politike të lidershipit kosovar, të cilët ishin të interesuar që ta konsolidonin Republikën e Kosovës dhe të shpartallonin operacionet serbe të instaluara për 20 vjeçarin e pas luftës në Kosovë nga lidershipi i ashtu quajtur i komandantëve të luftës. Kjo është skandaloze. Zoti Rama ka shkelur vazhdimisht
në gjakun e dëshmorëve të kombit shqiptar, Zoti Rama ka shkelur vazhdimisht me të dy këmbët në çdo sakrificë që populli shqiptar i Kosovës e ka dhënë për ta bërë shtetin e Kosovës, për ta bërë shtetin aty ku e kemi, dhe çdo ardhje e tij në Tiranë, në Prishtinë duhet të pritet me demonstrata masive në mënyrë që t'ja kujtojmë atij se Kosova nuk është tokë në shitje për pazaret e tuxharllëqet e tij. E qartë, ky është qëndrimi juaj, në fakt ka pasur në vazhdimsi qëndrime të tilla që e ndajnë qëndrimin e Tiranës zyrtare nga i Prishtinës zyrtare të kohës së Kurtit, them. Kryeministri Rama ka nisur ditën në fakt sot këtu në Tiranë me propozime ligjore që do të vendosin, thaj, një kufit pakalueshëm të prokurorëve ndaj ekzekutivit, pastaj në drek vazhdoi duke lavdëruar presidenten Osmani që ajo nuk i lejoj të futen prokurorët në zyrën e saj në presidencë, megjithëse bëhet fjalë për dy lloje të ndryshëm prokurorësh. Në Kosovë janë prokurorët special atje të gjykatës, të cilët kanë dërguar në gjyq krerët e UÇK-s. Si do ta gjykonit ju, zoti Gjymshiti, këtë situatë? Këtë ditëlindjet pavarësisë Kosova do ta festoj me pezmatim për shkak të kësaj situate të krijuar. Sikur Zoti Rama të ishte një patriot dhe adhetar i vërtet, ai dhe parlamenti i tij do ta njihte gjenocidin serb në Kosovë, një rezolutë të cilën e kanë hedhur poshtë për disatën herë në vitin e kaluar. Zoti Rama nuk është interesuar që ta mbështesë Kosovën. Dhe deklarata e tij se presidenti i Republikës Kosovës ka refuzuar prokurorët e Hagës që të marrin informacion në zyrën e presidentit, nuk është asgjë për të lavduar, ajo është thjesht dhunim i sovranitetit institucional, duke deklaruar publikisht se çfarë ka ndodhur brenda zyrës së presidentit të një shteti tjetër. Zoti Rama e trajton Kosovën si provincë të tij dhe jo si shtet sovran. Ai po e uzurpon të drejtën e institucioneve të Kosovës për të njoftuar qytetarët e tyre në forma zyrtare që ata duhet ta shohin të rëndësisht, të arsyeshme se si ta transmetojnë atë informacion. Pastaj në këtë absolutisht kjo është skandaloze dhe unë nuk e di se si do të kenë aftësi që media shqiptare ta transmetojnë këtë, më kjo është shkelje e drejtë për drejtë e sovranitetit dhe është dhunim i sovranitetit institucional nga një lider i një shteti tjetër, që këtë rast është Republika e Shqipërisë. Kjo është pastaj ndërhyrje në drejtësisë, duke komentuar mbi veprimet e një prokurie, që është prokurori e Republikës Kosovës, e autorizuar nga rezoluta e Republikës Kosovës në Parlamentin e Kosovës, ai është duke shkelur protokollin e mosndërhyrjes në procese ligjore aktive, duke politizuar çështën në një mënyrë që të mund ta dëmtojë mbrojtjen e të akuzuarve. Zoti Rama duhet të shikojë prokurorinë vet në Tiranë dhe duhet të përballet me drejtsinë, me zonjën Balluku, e cila është target i autoriteteve të drejtësisë shqiptare për të kërkuar llogaridhënie për manipulimin edhe vjedhjen e taksave të Republikës së Shqipërisë.